je taku, pse je taku, tash, nëse mund të shpjegoj. Unë kam qenë duke rregulluar automjetin tim në Gjakovë dhe Naimi ka ardhur tek unë në Gjakovë me ka takuar. Erë tha, a ki gati me rregullu automjetin? Diçka tash që në fakt duke folur për problemet e tij, me tash me ndjerë Liridonën, me ka thonë Dhe më ka që folur ka pas probleme me dhe më ka të folur ndjerë. për problemet e tij që ka pasur me tani të ndjerën Liridona. Nuk ka aluduar në vrasjen e gruas së tij, po. Vetëm pak Po, avokat, po, tash. duke aluduar në vrasjen e gruas së tij, Pasi se vlet në seke, se Naimi, pasi që vlen të cekët se Naimi, se afër një vjet mua me ka lutur, afër një vit, po, pse të kryj këtë vrasje unë? Atëherë vazhdon pika, atëherë unë u i kam thënë nuk Pika, pika. në shprehje, se të bëj këtë punë, Vazhdo. dhe mos më thuaj me asnjëherë. a është kjo e tëra? Po, është, thash kjo, kjo po më intereson më tepër, është kjo pjesë. Atë kujtohet se ki, ki deklarim e ki bërë në polici. Po, po, A ka mundësi të tregoni se si u hap kjo Ndodhi kjo bisedë? bisedë. A ka mundësi të tregoni se si ndodhi kjo bisedë? Përgjigjja Ma është përshtyp do të kryhet kjo punë. Në fakt, Në një mënyrë se ti e ka ndjeri një formë se do më kry, kjo sipas deklaratës. Atëherë, përgjigjja juaj është unë kam qenë në djeni që kanë probleme, nes kush ka probleme? Naimi me të ndjerë tash. Mirë. Por nuk jam i vetmi person që jam në djeni që kanë pas probleme. Avokat, vetëm pak nëse mund të interferoj, kur i referoheni problemeve, për çfarë probleme e keni fjalën? Probleme të tyre tash. Nuk ju ka thënë saktë Ja, ja. me çfarë probleme është. Se këto në fakt këto probleme kanë ditë dhe familja Demaj, kanë ditë dhe familja Naimit. Nuk jam unë i Kanë vetmi pasur që kur di. probleme ata. Kanë Avokat, probleme. pra po insistoj tek probleme me qenë si pas kanë ditë tonë këta Jo, njerëz po probleme. faleminderit se hapët të zdeshta të një pyetje se ky faktikisht ti çdo gjë apo është çështje. Në rregull, Jo, avokat veç privatësia. Nëse- Po prandaj hapët Cila të problemi, po të nëse ka tregu Naimi, cilat janë problemet? Mua më ka treguar, ka ditë jo që më ka treguar mua, po ka ditë edhe familja vet. Do më thonë familja Qa Demaj. kemi ditë të tënë është ky. Por probleme, punë xhelozie, punë qësi gjëra, gjëra të tilla të tyre. Jo, jo, trim vazhdo aty. A fol diçka më tepër, a pyeti diçka puna, shka. Se Do po të duhet pyet të të trupi kryhet që kjo kush me punë. siguri për ta. A nëse di, nëse se di, Çka keni dashur me thonë po, këtë? Po. do të kryesh, si të ka thonë ai. Nëse Si deni për referuar sot deklaratës të së tij. kryeni këtë punë, çka keni dashur me thonë konkretisht me Po. këtë? Çka keni nënkuptuar apo? Po, po, shka, jo, tash Naimi ka thonë do të kryhet kjo punë. Po, A të kujtohet ta ka fol diçka më tepër, çfarë punët, a e ki pyet ti apo? Tash unë se për çfarë pune e ka pas fjalën? Po, atë. Kujtoj ti. nuk e di unë tash a është e vërtetë se që po më jep në deklaratën që është që më ka thonë ky duke kryet kjo punë duke lënduar në vrasjen e gruas së tij. Tash Nuk e di, nuk e di a është saktë a që e është po më jep atë deklaratë siç më ka thonë Naimi, duke lënduar në vrasjen e gruas së tij.